Mos më fol tani sa të futem në transmetim. Trafik, jep një filaj. Kishe trafik të gjithë. Kishe trafik, kujdes, po si kini ka sheshi Wilson. Ja, të ta themi pas pak, më lërti mbaroj këto, më lërti mbaroj i softet. Atëherë, është një njëri... Kjo s'ka ndodhur njëri like të bërtasi i ftuari... Po, sigurisht se është... Ne ashtu ke kemi prezentuar në... Shqitarë të të dini që ka trafik! Nuk është protest, nuk ka protesta këtu në report, është Visjanu Kcena, i cili pas pak do futet në studio, ose a di që keni, lejeni pare soft newset. Kaloj me njerë tek pjesa e... Në e hoqit gjithë për... Po humor, humor më shumë se sa i zbëj do të, në që të bëj më shumë se ka që... Ajde këtu tani, ajde këtu tani se do të njerëzit... Ja se të ndjekim klipin, është klipi, hajde, hajde këtu, Visjani po mos fol, Visjani është këtu, Visjanu Kcena, i mirë se edhe, mirë më njës. E shërë, jepa mikrofon. Jo, jam bërë në sërse me mjekër që të posë këtë. Mos konë që s'ke mikrofon. Ka gjerë një sklep. Ke syri dja. Ja, së dhe eqë. Më bërë disa këngë. Këngën e parë kam bërë me Big Buster, Castro Zizo, që regjizori si që i thaj gjën kufje. Si që më thaj një gjë të qëdiqme. Jo, vetëm që i thaj gjë, po e gjë dhe dhonë. Sa i kam bërë, hajtë bani klute, që më zotë, po se i bërë që pita fisa. Po për, po jo, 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 po se për. Po, gjallë. Pës me ke je, me finon apo me duken? Shiko, duken e kemi pas në 2XL, edhe duka tip shumë bëbë. Se të gjithë ata që keni pas 2XL duhet që s'bën të... Po, më falë, am pyte. A mirë. Shtë me formë, pra. S'ke faj, unë për vete, kjo për vete, fshfja për vete. Qëfar motivimi është kjo ka pas 2XL? Mojtë i vajzë, am pyte, ata më rova për gjigjën jo. Të lutem shumë mos bërti se kjo është studio emisionit timi. E kuptove, nuk jemi në 2XL. S'kemi në. Nuk jemi në 2XL. Si ke bërgazetarin për shumë, si ke bërgazetarin, jam kurioze. Që ditë në parë që ka në shkollë, ne shikonim prurjet e reja. Po, pa tjetër. Ne, ju ishit një grupë qunash. Ne, më të mdhejt. Me shokët, më të mdhejt. Kam këngull shumë që ne të lidhesh. Njerëzit jo vetëm që të shkruen plak, po të marrin me video call, 12 natë. Më do të marrë pak ku jam me burin, më qëna. Po s'ka gjë të të marrë pak ku jam me burin, shtratë për momentin. Po nuk ka gjë mërë se jam fanzi jo të të marrë të lutë. Fansat janë vërtet që diqëm. Ti nëzirë një foto dhe thua, apartamenti 2XL, sot, në orën 18.00 live. Edhe shkrunej, o Visjan, kur është live apartamenti? Edhe unë kam një pauzë me vete. Sa, kemi një minutë. Ja, të është duke mbaruar, ha? What the fuck, man? A shef mërë plak, e i shkruj, a shef mërë, shof, thot. Ku shef mërë? A shef që e kam shkrujnë mërë shqiptarë. Zoja dhe zotri, juftoj të ndiqni Reze Djeli gjdo të ditë. Ha? Gjdo të ditë, nga jona të prenden. Nga jona në të prenden, me dy sharmantët e këti televizioni. I kam, Bani. Me Albanin dhe Erjoni. I kam, Bani.